kanë dalë sot para gjykatës dhe të rinjtë e famshëm të TikTokut që u arrestuan pak ditë më parë pasi shpërndanin kokainë në lokalet e natës në Durrës dhe në Sukth. Përshëndetje Aldo, çfarë ka vendosur gjykata për këta të rinjtë? Ju përshëndes, atëherë për sa i përket vendimit të gjykatës së shkallës së parë të rrethit gjyqësor Durrës ditën e sotme për 8 persona të cilët janë arrestuar ditën e shtunë në dy operacione policore. Deri më tani na bëhet me dije se vendimi ka qenë masa arrest me burg për 7 prej tyre dhe detyrim paraqitje për njërin prej tyre. Konkretisht, emrat janë Goni Muça, Tani Muça, Amonali Halili, Alban Vela, Ergit Surri, Gentian Konesha dhe Steven Zvulku janë emrat e personave të cilët janë ndënë në masën në arrest me burg pa afat deri në këtë moment na bëhet me dije, ndërko detyrim paraqitje është lënë për shtetasen Kristel Balla. Ndërko që akuzat që janë drejtuar nga ana e prokurorisë ndaj shtetasve në fjalë, bëhet me dije të jenë për shtatje lokalit për përdorim droge, prodhim dhe shitje narkotikve dhe gjithashtu prodhim, mbajtje, blerje dhe shitje armëve të ftohta, një operacion i zhvilluar fillimisht nisur në zonën e Suktit, ku janë arrestuar 4 shtetasit Goni Muça, Tani Muça, Amonali Halili dhe Alban Vela, ka çuar më pas në dhënien e informacioneve të tjera dhe le të themi informacione të siguruara nëpërmjet rrugëve operative, ku është bërë dhe zbulimi se 4 shtetas të tjerë ishin të përfshirë dhe kryenin shpërndarjen e drogave në le të themi në sasi të vogla, janë gjetur sasi të vogla, ndërkohë që gjithashtu janë sekuestruar një sër le të themi provash materiale si një automjet le të themi në vlerë të vogël dhe gjithashtu dy automjete të shtrenjta luksoze siç ka deklaruar fillimisht policia, armë të ftohta dhe një le të themi një qese me kokainë rreth 130 gram, ndërkohë që gjithashtu hetimet e mëtejshme kanë çuar në arrestimin e të gjithë personave dhe përballjen e tyre me gjykatën e rrethit të gjyqësor të qytetit të Durrësit ditën e sotme, ku me sa duket nga ana e shtetasve në fjalë kanë zgjedhur të përfaqësohen nga avokatët e tyre përkatës dhe kanë qenë avokatët ata të cilët kanë kryer le të themi mbrojtjen e shtetasve pra në lidhje me këtë çështje gjyqësore që është mbajtur ditën e sotme. Ka qenë një operacion i cili fillimisht për arrestimin e 4 shtetasve të parë të nisur në zonën e Suksit është koduar formos dhe më pas last deal për shoqërimin e 4 të rinjve të tjerë të cilët bënin shpërndarje në sasi të vogla të drogave nëpër klubet e natës apo zona të tjera të qytetit të Durrësit. Vetë çfarë kanë deklaruar në seancën e sotme? Kanë folur të arrestuarit, Aldo? Në fakt për sa i përket shtetasve të arrestuar, ata duke se nuk kanë pranuar akuzat e ngritura deri në këtë moment, ndërkohë që siç e tham, kanë qenë avokatët e tyre mbrojtës, të cilët kanë vazhduar le të themi mbrojtjen e shtetasve në fjalë me argumentat e tyre, por që kanë qenë të pamjaftueshme nga ana e prokurorisë së gjykatës, të cilët kanë zgjedhur të lënë në fushë masën e arrestit më burg. Mirë, faleminderit Aldo për këto informacione dhe këtë raportim nga qarku i Durrësit.